Ky emision mbështetet nga Biohit. Përshëndetje të ndëruar shikues, uroj të jeni mirë kudo që jeni. Besoj që edhe në familjet e juaja tashmë është duke u diskutuar se ku dhe ka të orientohen fëmijët tuaj, me që jemi në këtë kohën e maturanteve dhe besoj që sfida kryesore është ajo se cili është profesioni që do të orientohen më i miri, më profitabil dhe që i përshtatet tregut të punës. Andaj këtë temë do ta diskutoj me dy të ftuarat e mia, është zonja Elmedina Nikovic Kurti, këshilltare për karierë në qendër për zhvillim të karierës në Universitetin e Prishtinës dhe zonja Valbona Roaci, zyrtare e lartë për këshillimin dhe udhëzimin në karierë të shkollave profesionale nga programi Rritja e Punësimit të të rinjëve. Kolegët e mia dhe sot kanë përgatitur materiale që lidhen pikrisht me këtë temë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët edhe sot, po takojmë në këtë temë ku besoj që ne kemi kaluar këtë sfidë, por jo domosdoshmërisht që duhet të ndalemi, duhet të humbtojmë edhe tutje. Patjetër edhe pse edhe në kohën tonë domethënë ka qenë mjaft e vështirë domethënë të orientohemi se ku dëshirojmë ta gjejmë vitin e të ardhmë sa i përket profesioneve. Mirë, po tani fatmirësisht viteve të fundit po kemi shkolla profesionale të cilat po studentët ose të rinjët të nxënësit po kanë mundësi ta shohin veten dhe të mësojnë më shumë se sa i përket asaj se çka dëshirojnë të studiojnë në të ardhmen. Kështu që ne kemi përgatitur një soli në një ndër shkollat e Kosovës, këtu e cila është shkollë profesionale dhe shohim se çka nxënësit kanë mundësi me mësua atë dhe cila është përfitimi i tyre. Mirë, do të kalojmë te Albiona, çfarë na ke përgatitur Albiona? Po, mirë, ta fatkesisht ende mungon një edukim mbi bazën e asaj se si të orientohemi në karrierë, ose trashëgojmë nga të tjerët, ose marrim informatën në rreth të ngushtë, por jo domosdoshmërisht që shkojmë në ndonjë shkollë profesionale apo në ndonjë qendër. Por gjithsesi vende tjera evropiane këtë veç se kanë të zhvilluar edhe bën mirë që dhe ne ti marim si modele vende të tjera, kështu që përmes kronikës do të shohim se si ja bëjnë ata për orientimin në karrierë të rinjëve dhe gjithashtu se cilat janë ato profesione të cilët i studiojnë më shumë dhe dëshirojnë të dalin të diplomuar më së miri atë. Ndërsa është edhe një kronik tjetër e cila na bashkan gjitët si gjithmonë këshilla e javës, edhe këtë herë pra vjen nga doktoresha dhuruata Ana Sufi Halabaku, dhe ajo do të na tregojnë në mënyrë të përgjithshme se si ti ushqim fëmijët tuan, ndërsa në javët në vazhdim do t'i specifikojmë edhe moshat. Shumë mirë se kemi sfidë këtu dhe ndoshta shumë e dyshja nëse kemi dhënë pak apo shumë, ndonjëherë kemi lënë fëmijët e uritur. Dhe edhe me këtë material do e nisim këtë edicion. Përshëndetje, unë jam doktoresha dhuruata Ana Sufi Halabaku, mjekë nutricioniste. Për këtë javë do të trajtojmë ushqyerja e fëmijëve. Ushqyerja e fëmijëve duhet të plotësojë këto kushte, të përmbajë makronutrient dhe mikronutrient. Në makronutrient hinë karbohidratet, proteinat, yndyrnat, ndërsa në mikronutrient hinë mineralet e ndryshme dhe vitaminat e ndryshme. Karbohidratet duhet ekskluzivisht të sigurohen nga pemët e ndryshme, nga dritrat. Yndyrat duhet të jenë yndyra të pangopura, sepse ato janë më të shëndetshme për fëmijët. Ndërsa mineralet e ndryshme dhe vitaminat sigurohen nga perimet dhe pemët, të cilat duhet të jenë me një kujdes të veçantë si në ruajtje ashtu edhe në përmbajtjen e tyre. Ushqimi për fëmijët në moshat e hershme ndoshta është më problematik në atë fazën kur kemi kalimin nga qumshti i nënës në ushqimin shtesë. Prindërit duhet të kenë rëndësi që ushqimi të jetë i larmishëm, të jetë me ngjyra të ndryshme, të jetë më atraktiv dhe më tërheqës për fëmijët e tyre. Për mëngjes, ndoshta fëmijëve ju kishim rekomanduar që të përdorin dritra të ndryshme me qumsht pa yndyrë me origjinë shtazore. Mirpo, kohëve të fundit, nga hulumtimet e ndryshme si në Harvard dhe në shumë vende të tjera, rekomandohet që nga qumshti i kafshëve, do të thonë nga qumshti me origjinë shtazore, të kalojmë në qumsht me origjinë bimore.
Fëmijët duhet të ushqehen shpesh, mos të jenë ato distancat mes vakteve me orë të tëra, mirë po rekomandohet që të jenë 2-3 orë, ose të lihet në mënyrë të vullnetshme që fëmiju sa herë që ka dëshirë, ai të merë të konsumon ushqim. Kjo ishte një këshillë e përgjithshme për ushqyerjen e fëmijëve, ndërsa herave tjera do të kemi një prezentim të ushqimeve për grup mosha të ndryshme të fëmijëve. Jemi rikthyer tashmë në studio, është koha të nisim bisedën me të ftuarat e mia, do flasim për udhëzimin dhe orientimin në karrierë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Dina në kemi gjetë, së në valbona mirë se erdhët. Mirë se gjetë, në falim. Jemi mirë se ardhura, do doja të nisja nga ju, me qime edhe në këtë periudën ku studentë fakt tashmë orientohen në karrierën e tyre. A më nëshme të regu për qëfar është orientimin në karrierë? Orientimin në karrierë në Kosovë në fakt është një temë shumë re. Kosova nuk njihet si një shtet me një traditë me orientim në karrierë krahasuar me vende tjera të evropiane, po fatmirësisht është të shku një trendi të mirë të zhvillimit. Orientimi në karrierë është një mbështetje e çdo individi në rrugën e zhvillimit të karrierës së tij, në arsimim, në trajnim dhe në punësim. Do të thotë është një mbështetje për një të mësuar gjatë gjithë jetës. Po. Elmendina, kur fakt duhet të fillojmë të orientojmë fëmijët dhe nxënësit studentët tanë në karrierë? Nëse flasim për të rrejnë të më përgjithsi, po filloj prej shkollës filore, patkecisht edhe pse tek ne nuk ekziston një model i till, ku nxënësit tanë fillojnë të dëgjojnë konceptin udhëzim dhe orientim karrierë nga shkolla filore dhe pastaj të shkolla mesme e ulë, shkolla mesme dhe tek arsimi i lartë, mendoj që do ishte mirë sikur institucionet tona të fillojnë edhe të mendojnë të institucionalizojnë, të standardizojnë, të krijojnë disa modele të veta se si mund të fillojë udhëzimi dhe orientimi karrierë nga klasa filore. Pra, nëse mësuesja fillon ngadalë dhe mban dosje për secilin nxënës, duke u fokusuar të shoh tek nxënësi cilat janë interesat e tij, cilat janë vlerat që ai përfaqëson, i reflekton, çfarë shkasish ka, ku është më i mirë, personalitetin e tij, karakteristikat. Dhe unë po paramendoj nëse një dosje t'il kalon pas ta këte kujdestart në shkollat të mesme dhe ai fëmi fillon dhe nga dal se cili mësimdhën që kalon e përcjell dhe pastaj në fund të klas 8-9 bazuar nga ajo dosje, fillojmë dhe shikojmë se cilat janë interesat e tia që i ka treguar gjatë mësimi, gjatë aktiviteteve, sepse udhëzimin karrierë i përbën 5 elemente kryesore, tek cilët mësimdhënësi duhet shumë të fokusohen. Po flas për mësuesen deri në klasën e 5 dhe pastaj tek kujdestari, sepse është vështirë pastaj të zgjerohemi tek gjithë. Domethënë duhet të fokusohet tek ta dy persona të cilët janë më afër nxënësit. Janë aftësitë, interesat, vlerat, personaliteti dhe mundësitë, apo kufizime që i ofron ambienti në cilën po rritet ai nxënës. Nëse tek një person kemi arritur që të gjejmë interesat e tija, talentin, pasionin që e ka, kupto që ai do të ketë mundësi që të marrë vendime sa më të mirë informuara, bazuar në atë çfarë ne kemi kuptu. Tek ne mungojnë të gjëra, mungojnë teste ku tek një person arrim të krijojmë një vetëdijen për atë çfarë ai përfaqëson, çfarë interesash ka, çfarë talentit. Dhe sikur të kishte pas një model të till, për shkolla fillore, pastaj edhe Valbona kuptohet do të na tregoj për shkollat profesionale, po të kishte pas një model të till, besoj që kishin pas më lehtë pastaj edhe orientimin tek shkolla profesionale, po dhe studentët që vinë në Universitet Prishtinë si kishin pas më të mirë informuar edhe më lehtë të emërtojnë shkallësitë edhe aftësitë që i kanë. Do flasim edhe për këtë pjesën edhe qendrën e këshillimit që tashmë ju edhe e udhëheshni, të ndalem pak nëse ka ndruar trendi interesimi i profesioneve të rinjëve tanë. Po, definitivisht ka ndru për shumë arsye, po arsye më vitale ta quaj ashtu më transhishme është inovacioni në vendimarrje institucionit qendror, në këtë rast Ministrisë së Arsimit, për ta mbështetur arsimin profesional, për ta mbështetur një shkollim më të mirë, më të përshtatshëm për individin konform atyre vlerave që i përmendi Elmendina.
nuk mund të them që nuk ka testet e tila, me që ministria ka punu shumë në këtë aspekt, dhe është edhe fusha e 7, kurikulare, jeta dhe puna, e cila ka qëllimin pikrisht në edukimin, për edukimin në karierë, për shkak se orientimin në karierë ka edukim, ka informim, ka këshillim, ka disa fusha të caktuara që i përfshin. Dhe është edhe platforma busulla.com, e cila pikrisht i ka këto teste të IVAP-it apo të interesave, vlerave, për zbulim të talentit të nxënësve. Dhe është integruar mbrenda kurikulës në nivelin e mesëm të ult. Sa po zbatohet, sigurisht që ajo varet pak edhe nga individi, varet edhe nga shkolla. Tani, kur të flasim për tranzicionin nga shkolla mesme ult në shkollën e mesme të lartë, niveli ku të rrit apo nxënës e marrin atë vendimin për zgjedhjen e profesionit, këtu është një livizje mjaft pozitive që kohët e fundit është duke ndodhë pikrisht për shkak të fuqizimit të këtëre shërbimeve për orientim në karierë që po ndodhin në Kosovë. Deri mund të them para 2 viteve, trendi ka qenë që, shembull, për zgjedhja e shkollës profesionale, gjithmonë ka qenë një zgjedhje e dytë. Kjo ka pas shumë pasoja negative, për shkak se nxënës që janë regjistru në shkollat profesionale, kanë qenë nxënës jo të cilësisë lartë, dhe të jo me nota të mira. Tani, shkolla profesionale gjithë një më shumë po bëhet si një zgjedhje e parë. Po bëhet një zgjedhje e parë jo vetëm për ata të cilët qëllim në karjerën e tyre kanë punësimin, qasjen e tregun e punës, po dhe për atë kategori të nxënësve të cilët mendojnë të vazhdojnë studime. Do të thotë, po e shohin shkollën profesionale si një vend ku ata po përgatiten edhe për arsimimin e lartë. Kështu që mendoj që po edhe përqindja e nxënësve të regjistruar në shkollat e lartë, në shkollat e mesme profesionale, është një rritje shumë më tepër. Raporti i fundit që është bërë i vlerësimit të planit strategjik për arsimin në Kosovë për periudhën 2017-2021, ka tregu që ka rritje të dukshme të përqindjes e nxënësve që po regjistrohen tani në shkollat profesionale krahasuar me gjimnazi. Bile ka dalë statistika që ka dalë që më shumë po regjistrohen në shkollat profesionale se sa në gjimnazi. Po këtu efektin e ka dhe politika në nivelin lokal. Nëse politikat në nivelin lokal jënë të duhura që favorizojnë arsimin profesional, nuk e favorizojnë gjimnazet, sigurisht që ka progres me të madhe dhe interesimi. Të ndalëm pak të këqendra për këshillim me Universitetet të Prishtinës. Çfarë shërbime ofron? Sa janë të përgatitur studentet e cile vinë për të marrë këshilla aty? Ashtu është Mirjeta, qendra e karrierës në Universitet Prishtinës, këtë vit po feston 15 vjetorin, pra është hapë në vitin 2007. E tha edhe Valbona, uzimi dhe orientimin karierë, për kundër që ka vite që përmende si koncept, të më thonë, ka devizje, ka po gjithmonë pa tjetër i bisedume dhe para misionit politikat arsimore, dhe më thonë janë ato cilat do duhen që të institucionet tona të fokuson që të kryon dhe pasaj shme lete dhe nga këshëtar për karriere dhe institucionet punojnë si pas disa politikave që janë vindosë nga institucionet qeveritare. Po, qendra karierës ka filluar punën në një që studentëve tanë të kemi mundësi të mbështesim tek kjo pjesa e ndërlidhjes me tregun e punës. Pra studentët tanë kur vinë, ne e dimë gjithë ata kanë përzgjedhur programin studimor. Qëllimi është që ata gjatë studimeve të jenë sa më të angazhuar. Ne mundohemi që studentët tanë të vëdësojmë që nuk është fokusi vetëm tek programi studimor që kanë zgjedhur, sa sot tregu i punës ka ngritur kriteret dhe kërkon jo vetëm të jesh i mirë në program studimor që ke përzgjedhur, po të jesh edhe aktiv, të kuptor sa është rëndësishme të përfshihesh në punë praktike, në punë vullnetare, ta kesh pasion atë çfarë ke përzgjedhur. Ne zakonisht i tregojmë që në intervistë pune nuk do të jetë fokusi të bisedojmë për programin studimor, sepse ato tashmë kanë kuptuar që ti po ezën po studion psikologji ose një program të caktuar. Po fokusi është kuptojmë sa ki dëshirë me mësu, sa ki pasion atë çfarë ke përzgjedhur për ta studiuar. Çfarë lexon në kohë të lirë, çfarë interesit ke, çfarë hobi, çfarë shkasish komunikimi, sidomos fokusi te aftësitë e buta. Pra, vetësimi te kjo pjesa që CV-ja duhet të jetë sa më pasur, sidomos në vitin e tretë kur është koha tranzicionit në tregun e punës, apo të menduarit për të kaluar në studimet master, sepse ka shumë studentë që kalojnë në studimet master, po kanë fokusin edhe të punësohen, është shumë e rëndësishme që CV-ja e tyre të jetë sa më pasur, me angazhime të ndryshme, me pjesëmarrje, në mënyrë që edhe në intervistë punës të kenë shkan të flasin me punëdhënësit edhe me mbikëqyrësit paneli i cili është vendosur aty para tyre. Zona, e konsideroni se mangësia e orientimit në karrierë është edhe mungesa e praktikës në vendin tonë? E dim që edhe punë vullnetare pak që krym,
Apo jo? Ashtu është, po ka lëvizje të kjo pjesa e verisimit edhe të anës kompanive edhe të studentëve sa është rëndësishme puna praktike. E ka kompani që ofroj mundësin, po mund tjetë me pagesë, pa pagesë, varsisht edhe kompania si e ka përgjegur. Po ne studentët i inkurajojmë që përkundër se si ndodhë, është me pagesë, pa pagesë, duhet t'ja din vlerën. Te kjo pjesa e punës praktike, ti e kupton apo të flenë ai profesion. Çfarë profesione të reja ka në? Sepse më duket në emisionin e ju ishte edhe Blerta Thaçi nga Open Data Kosova dhe përmendi që ka profesione shumë të reja që studentët e inxhinierisë po zëm nuk e din që janë kriju. Për zëm menaxheri i produkteve kishte përmendur. Pra, nëse ti e shet që nuk po të flenë një pozitë të caktume, ka pozita tjera që ti mund të gjesh veten. Po ndërgjohet nga... është rritur edhe mundësia e përgjedhjes e profesioneve. Ashtu, sepse pozita të reja po krijohen. Në kurse kishim mendu ndoshta sot që student të gjuhës gjermane do t'jen kaq të kërkuar në tregun tonë. Dhe gjatë gjithë një ka interes të lartë për studime në gjuhën gjermane, edhe për të studiuar jashtë vendit, po edhe për të punësuar në tregun i cili e dini edhe vetë me krijimin e shitjes online për tregun e jashtëm është kërkesë lartë për punësim. Unë mendoj që edhe në Kosovë mungon edhe planifikimi i fuqisë punëtore. Se po të ketë një planifikim të mirë fillë të fuqisë punëtore, kishte më orientuar edhe më mirë të rritë për ato profile të cilat i kërkon, se tek e fundit fuqia punëtore krijohet për sektorët ekonomike. Dhe kur ke planifikim të fuqisë punëtore, edhe ata e dinë se në cilat sektore ekonomike ka me pas nevojë më tepër. Po, sot dinamika e tregut të punës është qaqe shpejt, saqë tani gjithnjë më tepër trajnimet të shkurta edhe apo më mirë më thënë arsimimi jo formal, gjithnjë më shumë është në trend për shkak se po ti krijojnë shkallësitë shpejta që po ti kërkon tregu i punës. Nga se edhe kemi shumë biznese të cilat ankohen, kemi punëtor, kemi nevojë, a është kjo që nuk e bëjmë, kjo është mungesë e planifikimit, do thotë që nuk ka punëtor se nuk e din se ku ta orientohen. Jo, unë po mendoj në nivel të shtetit, konform strategjisë zhvillimore që çdo shtet e ka, bëhet edhe planifikimi i fuqisë punëtore. Për shembull, po e marr zhvillimi i sektorit apo industrisë së energjisë, që edhe vendi jone ka me prioritet energjinë alternative. Sigurisht që ajo duhet të shkojnë paralel edhe me planifikimin e kuadrove dhe fuqisë adekuate punëtore, dhe që pastaj këtu vjen ai bashkëpunimi i institucioneve arsimore me institucionet e politik bërjes, kuptohet, për shkak se dihet zhvillimin i sektorit të caktuar, kërkon profile të caktuara dhe pastaj institucionat arsimore duhet i gjenerojnë ato profile. Po unë mendoj që këtu ka shumë role të rëndësishme. Tu janë nisë nga familja dhe orientimi i hershëm dhe deri tek momenti kur një individ e gjenë vendin vetën një profesion. Këto profesionet e trashëguara apo vazhdojnë të imponuara në fakt nëse mund themi nga prindrit? Po, nuk ka kur gjotë keqën, mendoj nuk ka kur gjotë keqën ato profesionet e trashëguara, se të ke fundit e keni bazë të krijuar nga familja ose nga prindi dhe ti po vazhdojnë. Po, nuk jam azuru se asaj që të mirën ato profesione, vishë pëse po të thot prindi, ose pëse po të thot shoku, ose dikush një i afërm. Dhe duhet meren parasysh edhe talentet që i ka i ri, po një kusisht meren parasysh edhe nevojat nga tregu i punës. Ka rastë kur ti ke talent, po për një profesion të caktuar, po tregu i punës nuk i kërkon. Po në fund të fundit, kur e ke talentin, e mrinjë dhe gjallë. Unë mendoj që duhet të mbizotroj për caktimi profesionit konform talentit më tepër, se sa krasuar me ato që ka po kërkon tregu i punës. Të shumë që fa nga ka përgatitur. Se ti e zhvillon profesionin. Gjësëse, të shumë se që fa nga ka përgatitur ma i linda. Pa tjetër, Mirita, dhe më thome që e diskutuam që shkolla profesionale janë të pranishme tani edhe në vendin tonë, ku fatmirësisht dhe më thonë është një lecemi madhë për nëzëndësit e këtyre shkollave, dhe më thonë që të ashojmë vetën se ku dëshrojnë të arrinë të arë nësaj për këtë profesioneve. Që për me pas, se si zhvillohme si nëzëni ato dhe se qka nëzëndësit kanë mundë si të përgatitin gjatë shkollimit dhe shkojmë stonin. Shkollimi të rinjeve në shkolla profesionale, viteve të fundit po rritët. Njëkohësisht ata mund të mësojnë edhe të praktikojnë teoritë në të njëjtën kohë, duke qenë të gatshëm pas një kohe për tregun e punës. Jemi në një shkollë profesionale,
e cila afran nxënësave aftësim për punë gjatë jetës tyre në këto drejtime. Drejtimi elektroteknikës, drejtimi ekonomisë, drejtimi juridikut edhe drejtimi makinerisë. Puna praktike që nxënësit realizojnë në shkollë është shumë e mirë se ardhur për të treguar rezultate më të shpejta në mësim nxënje. Sot jemi në kabinetin e elektrikës, do të bëjmë një punim motorin që do të funksionoj me komandim. Tash po bëj kontaktin e punës. Kjo komandim shërbim për shembol për lëshimin e motorit në punë prej lartësis, prej një lartësie që i ka butonat e gjelbërt, që shërbim me shlu motorin. Dhe kur të lëshohet motorit, drita e gjelbërt tregon që është i ndezur, kur të ndeze drita e kuqe tregon që motori është i shkyqur. Në këtë shkollë nuk mungon as prodhimi i pajisjeve teknologjike, që nxënësit i realizojnë brenda orës së informatikës. Jemi në shkollën e mesme profesionale, Feris Guri dhe Vlezi Qaka, gjithsesi në kabinetin e informatikës dhe elektronikës. Këtu janë disa punime të nxënësve që kanë realizuar nxënësit gjatë lëndëve të ndryshme. Këtu e kemi një macë ose detektor i temperaturës dhe cilësisë së ajrit. Të njëjtin e kemi këtë online që mund të bëjë të njëjta matje, pra temperatura dhe cilësia e ajrit. Këtë pjesën këtu e kemi pjesën hardverike dhe softverike të kompjuterit. Njëkohësisht, e njëjta e parimi punës së laptopit është këtu. Nxënësit mësojnë prej elementeve fillestare, do të thotë komponentet bazike, hardverike dhe softverike të teknologjisë në përgjithësi. Një detektor i nivelizimit të ujit, që varësisht për nivelit të ujit edhe dhezën dritë. Qëtu kemi një shport të mequr. Shport të mequr qëllimi i saj është hedhja e mbeturinave vetëm me senzor të lëvizjes. Për kundër shumë profesioneve, një tjetër mundësi që nxënësit e kësaj shkolle kanë mundësi të realizojnë në praktik, është edhe ai i ujësjellësit. Gjendemi në ambientet ku kryet praktika profesionale për drejtimin e ujësjellësit. Pra në këta hapësira e shfrytëzojmë për përgatitjen e nxënësave për instalues të ujësjellësit. Këtu po shihet që kemi të gjitha kushtet për instalimin, gjitha metodave, pra sistemin me gypa plastikës, sistemi italian i cili është ma atraktiv, ma i shfrytëzueshëm sot në territorin tonë. Këtu përshihet një instalim, pra taman komplet se si bëhet një instalim real në një objekt banimi ose çdo gjë tjetër. Lidhja, pra shpëndarësi i ujësjellësit, shkon të çdo një aparat sanitar, pra shfrytëzime shpërndalja nga një qendër te çdo aparat sanitar i ujësjellësit. Vazhdoni të jeni me familja ime, pra tema që kemi përzgjedhur sot është orientimi në karierë dhe udhëzimet në fakt që është mjaft e rëndësishme. Dina, do doja të ndalem pak më na shpjegu nëse kanë ndryshu shijet të rinjëve tonë. Ku më parë kanë qenë shumë aktive mjekësia, më pas ekonomia, juridiku. Sot, çka po kërkohet më shumë dhe çka është profitabil për ta? Mendoj Mirjeta që nuk ka ndryshu shumë trendi. Kjo varet edhe prej numrit studentëve që kërkojnë një program i caktuar, ende Fakulteti Ekonomik i Juridik mund të thithë më shumë student, po gjithsesi dua ndërlidhe me atë që tha Valbona
të fokusit jetë tek trindë cilët po na shikojnë edhe të prindërit, tek talentet dhe interesi që ka nxënësi ose i riu që do me ardhë në studime, se sa të beneficioni apo potenciali që ka perspektiva që ne i sojmë në të ardhmen. Sepse ai personi cili do ta ketë me pasion profesionin, besoj që çdo derë do t'i hapet. E çfarë duhet pasur parasysh para se të vendosim apo para se të orientuhemi? Po mendoj që prindërit, gjithmonë po ndërlidhe me atë që tha edhe Valbona, nuk është e keqë nëse bisedojnë shumë me fëmijët e vet. Edhe nëse fëmija e shaq që ka potencialin që të vazhdojë edhe profesionin e prindit vet, vetëm mos ketë shtytje jashtë asaj çfarë fëmija don. Sepse fëmija po ndërlidhen pak edhe prej një rezultati që ka dalë pitemës doktoratës time që nxënësit të cilët kanë, po flas për ata që përgatiten për mësues, ata të cilët kanë mësimdhënës në familje kanë treguar që kanë vet efikasitet më të lartë, apo kanë besim që mund ta bëjnë më mirë të ardhmen profesionin e vet. Pse? Sepse kanë kriju modelin nga dikush, kanë kriju konceptet, e njohin shumë mirë çfarë përmban ai profesion, shkasit, aftësi që duhet i ketë. Dhe pastaj e krijojnë modelin dhe e shohin veten. Po nëse prindi është që fëmija nuk është e veten, nuk duhet të ketë shtytje. Po vetëm duhet të bisedohet, të dalin në pa interesa dhe pasioni që ka për diçka dhe pastaj varësisht nga kjo, edhe në konsultim ndoshta me psikologën e shkollës, nga ata njerëz pak që kemi edhe që mund ndihmojnë profesionalisht në këtë aspekt, të mundohen të gjejnë programe caktuar që mund të përshtatet edhe fëmijës. Prandaj rrethojnë të rëndësishme të karrierës, vizita më pas dhe për të parë mundësitë e profileve dhe punësimit. Janë shumë, sidomos nëse organizohen, po them fizikisht, sepse ne kemi pas raste edhe të organizojmë virtualisht, por nuk është diçka që është e lehtësirë sepse ti arrin të shohësh shumë kompani nga shtëpia, nga një vend stabil ku je. Po nëse je fizikisht dhe ke mundësi të bisedosh, të krijosh vjetizimin, të shohin persona që janë aty, është më e lehtë. Po mundësia më e mirë është ti po njihesh me mundësitë shumta që i ofrojnë, e njihesh me pozitat, kriteret, me konkurset caktuar ku mund t'i lexosh, burimet, mjetet që mund t'i shfrytëzosh për të arritur, edhe kuptohet atë se ka është më e rëndësishme atë pika kryesore është rjetizimi dhe njohja e kompanive të ndryshme që ekzistojnë. Sonja Valbona, a e konsideroni që do njëherë ka këshilla cilat i marim se ta zgjedhim do një profesion i cili për një ku ka marë hovë, për shambull aspektet të ndryshme të teknologjisë. A duhet gjithësësi ta zgjedhim dikën që veç po mund të punësosh më letë, apo ato që ne ndjejmë se mund të bëjmë? Shi që konceptit të mësuar gjatë gjithë jetës janë në krejtë botën. Kjo do të thotë që një njëri sa është gjallë në këtë jetë, duhet çdo tërkohën të mësoj për t'ju përshtatur nevojave që i ka tregut të punës dhe pozicionimit në treg të punës. Unë e thash, talenti duhet jetë në rast të parë elementi determinus për një tri ku të vendosë për profesionin. Unë e marrë pjesë në shumë konferenca ndërkombëtare dhe mundona me për cilë trendet dhe ka po shkojnë shërbimet orientimit në karierë. Dhe e shofë që në krejtë botën, prindërit janë pjesë të vendimarjes për profesionin e fëmijëve. Mi po dallimi me Kosovën është që ata janë të informuar. Prindërit në Kosovë tek ne nuk janë të informuar. Po edhe dim t'i shuajmë talente duke i thënë se okay, studion, por nuk kemi gjetë punë. Po, pikresh, nuk kemi gjetë punë. Shiqot, kur e ke talentin, unë mendoj që e zhvillon profesionin. E zhvillon pa tjetër profesionin edhe e gjenë vetën. Pse, kuptohet, mbështetja nga shoqëria, nga familja, nga institucionet duhet të ekzistoj. Pse një ri sot që po e merë, po e përfundon shkollën profesionale këtu nuk po mundet me e gjetë vetën, po si po del jashtë po e gjenë vetën. Do të ato janë shkatësit që po i merë, nuk mund të deklaromi që shkolla tona nuk po ofrojnë shkatësit e dura, janë të i ofru shkatësit e dura, për shkak se ai po e gjenë shumë letë vetën në tregun e jashtëm. Dhe sukses shumë. Edhe sukses shumë, edhe po bohën edhe storje të suksesit në vendet të huja. Shë që këtu vjenë shprej talenti ati individi. Do të ka talent edhe po e zhvillon profesionin në një ambient që ju ka përshtatë më mirë. Ndërsa, kur flasim për shkolla profesionale, a e dim sa e kemi në numër? Cilat janë ato që nështë ta interesim po zgjojnë më shumë dhe bizneset tona e kanë dyrë të hapura për punë praktike?
Në projekti ku unë punoj, rritja punësimit për të ri i qeverisë zvicrane, që nga 2013 është duke punuar në zhvillimin e shërbimeve për karrierë në institucionet e arsimit profesional. Do të thotë, kemi filluar me zhvillimin e modelit të qendrës për karrierë në shkollat profesionale nga 2013. Tani tashmë i kemi 12 që po funksionojnë mirë dhe rishta se kemi zhvilluar edhe një hulumtim me që kemi tentuar të kuptojmë se sa janë benefitet nga shërbimet apo nga qendrat e karrierës. Mund të them me një siguri shumë të madhe që ka dallim shumë të madh mes të institucioneve të arsimit profesional që kanë qendrat e karrierës dhe atyre të cilat nuk kanë qendrat e karrierës. Në çfarë konteksti? Katër dimensionet kryesore që ne i kemi vlerësuar është duke filluar nga niveli i regjistrimit të nxënësve të klasëve të nënta në shkollat e mesme, sa ka pas efekt qendra e karrierës për t'i facilituar nxënësve të klasëve të nënta në vendimarrjen për profesionin, se këtu është ajo pika e ndjeshme, në vendimarrjen për profesionin. Pastaj periudha e zhvillimit të shkatësive për menaxhim të karrierës apo shkatësive transversale, ta them, sa vijojnë arsimin profesional, dhe e treta është ndërlidhja me tregun e punës, bashkëpunimi me sektorin privat apo po me bizneset. Definitivisht ka ndryshim shumë të madh në sjelljen, behavior që thojmë anglisht, të bizneseve. Ka se ndryshim në gatishmërinë e tyre për bashkëpunim me shkollat profesionale, ka gatishmëri në bashkëveprim me institucionet për të ndihmuar nxënësit në krijimin në këtyre shkatësive që atyre po ju duhen. Pa. Kjo po vjen në shprehje posaçërisht kohën e fundit, kur bizneset tona janë duke u ballafaquar me mungesë apo me mungesë të fuqisë punëtore. Dhe tani është një shtytje e madhe për ata që të bashkëpunojnë me arsimin profesional në mënyrë që t'i krijojnë kuadro që atyre po ju duhet. Mirë, që ndalëm pak të shumëm se Dina, cilat janë atë vështërsit në fakt të studentëve kur vinë në qendrën tuaj për këshillim? Po ndalëm njërë të këfushat se në regull, cilat janë këfushat që i ofrojmë edhe shërbimet. Fillimisht një ndër fushat e para është informimi. Pra mundohemi që të mbajmë studentën tanë të informuar për mundësi që ofrohen, qoftë pjesa e punës praktike, punës vullnetare, punësimit, konferencës, seminare, çka do që besojmë që tek studentët tanë do zhvilloj aftësitë e buta, shkatësit, edhe zhvillimin sa më të mirë profesional për një pozicë caktuar që ata do të përzgjedhin të punësohen në të ardhmen. Pastaj është pjesa e këshillimit, qoftë individual, qoftë grupor. Te këshillimi ne mundohemi që të përdorim mjete të ndryshme, teste të ndryshme të personalitetit, shkatësive të komunikimit, zhvillimit të vlerave, të kuptojmë a ndërlidhet vlerat që kanë ata, personaliteti me atë çfarë ata po studiojnë. Edhe pastaj këtu edhe i bisedojmë, i diskutojmë kur i mbajmë edhe këshillimet grupore për të kuptuar edhe ata, për të krijuar edhe koncepte, për të emërtuar sa më mirë shkallësit, sepse gjitha këto pastaj lidhet me trajnimet tona që i mbajmë e që janë fokusuar në përpilimin e CV-s, letrës motivuese, përgatitjes për intervistë pune, qasjes në tregun e punës, përpilimin e emailave, kërkesave. Edhe po ndërlidhen tash ti ku janë pikat e dobta tyre. Tek pjesa e CV-s, patjetër ne shpërndajmë formate të ndryshme të e-karrierës, është një platformë digjitale që e përdor qendra e karrierës, ku ata mund ta përpilojnë CV-n në gjuhë shqipe dhe pastaj europasi i gjuhës në gjuhë angleze nga veçfaqja e Komisionit Evropian. I facilitojmë duke u dërguar këto formate dhe pastaj i mbështesim për të marrë formate që ata i kanë kriju dhe të shohim ku janë mangësit, ku duhet të shprehen më shumë, ku nuk i kanë tregu konceptet ose përshkrimin e detyrave siç duhet e të tjerë. Tek letra motivuese po ashtu, formate caktuame, ku duhet të shënohet emri i tyre, emri i punëdhënësit ku i drejtohen, si bëhet hyrja, pjesa e mesit, edhe gjitha këto gjëra, formate janë shumë të rëndësishme sepse tek punëdhënësit është çelësi i parë për t'i ftuar pastaj në intervistë pune. Nëse këto dy dokumente nuk janë mirë përpilume dhe nuk e tërheqin vëmendjen e punëdhënësit, ata nuk do të ftohen në një intervistë pune. Dhe pastaj kuptohet trajnime fokusohen edhe tek kjo pjesa e intervistës punës. Nëse një CV dhe letër motivuese është krijuar siç duhet dhe ka tërhequr vëmendjen e punëdhënësit, personi do të ftohet në një intervistë pune. Ne zakonisht në trajnime i informojmë studentët tan cilat janë ato pyetje që zakonisht pyeten në një intervistë pune dhe çfarë mund t'i japin si përgjigje. Tek çasja në tregun e punës,
studentët ta nuk tregojmë se si duhet aplikojnë online, çfarë duhet kënë parasysh, dhe pa tjetër tek përpilimi i e-mailit, ku zakonisht studentët ta nisi një e-mail pa subject, ose pa një tekst që shkruhet për ta informur punëdhënësin se çfarë ka atachuar në e-mail, dhe në janë detaje, po të cilë të studentët ta janë të rëndësishme edhe janë si të mangshme, po mendoj janë mangësi. Shtu që fokusohemi tek topika. Mirë, të shohim se çfarë na ka përgatitur Albiona për sot. Mirjeta, përmendja dhe zonja Valbona që vendet tjera janë më të informuara se ne dhe edhe kjo kronik do të fletë se si qëndrojnë ato kur bëhet fjalë për orientimin në karrierë dhe cilat janë ato profesione prej të cilave duan edhe të dalin të diplomuar. Profesionet më të kërkuara në botë, aktualisht janë ato të cilat i takojnë teknologjisë, si specialisti inxhinierisë, specialisti IT-së, dhe ato të cilat i përkasin lëmisë mjekësisë. Politikat këshilluese të shteteve drejt përzgjedhjes së profesionit nga të rinjët janë të ndryshme. Për disa vite me radhë, orientimi për karierë në Shqipëri ka qenë në fokusin e shumë projekteve të ndryshme. Ato i kanë dhënë një shtys për mes kontributit të tyre në mbështetjen e kapaciteteve institucionale, organizatave dhe individve. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ka 75 qendra të karierës, nga të cilat 52 janë të vendosura në shkollat të mesme. Në këto qendra punojnë pedagog, psikolog dhe profesionistë të tjerë, të punësuar pikrisht nga këto shkolla. Dhe qëllimi i tyre është që të ofrojnë këshillim dhe orientim në karrierë, si dhe të ndihmojnë studentët të vazhdojnë shkollimin e tyre, ndërsa 23 qendra të tjera të karrierës janë të vendosura nëpër institucione, Universitetet e Arsimit të Lartë që nga viti 2017 dhe pothuajse çdo universitet publik apo privat në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka një qendër karriere. Orientimi dhe zhvidhimi i karrierës pranohet më gjerësisht në kulturën turke. Ka të ngjarë të ketë një përcaktim të vazhdueshëm të roleve dhe funksioneve të praktikuesve, së bashku me pranimin më të madh të shërbimeve që ata mund të ofrojnë. Në Suedi, misioni për të ofruar shërbime orientimi rregullohet me ligj për shkollat, institucionet arsimit të lartë dhe shërbimin kombëtar të punësimit, për të promovuar një përdorim uniform të legjislacionit brenda sistemit shkollor. Atje, Agjencia Kombëtare Suedeze për Arsim ka publikuar udhëzues të përgjithshëm në edukimin për karrierë dhe udhëzimet që ofrojnë rekomandime se si mund të zbatohen rregullorët përkatëse. Në Gjermani janë më shumë se 150 agjenci lokale të punësimit dhe qendra të informacionit për karrierë. Përveç institucioneve federale, bashkitë lokale luajnë një rol të rëndësishëm duke ofruar shërbime orientimi, qoftë ndërmjet qendrave të arsimit të të rriturve ose shërbimeve të tyre të mirëqenies sociale. Jemi rikësuer tashmë në pjesën e fundit në fakt këti edicioni, atyre do doja të ndalëm zonja Valbona me a të regu pak për modelet të cilat përdorën të shkollat profesionale dhe që kanë të regu sukses. Modele, apo më mirë me thanë, koncepti orientimit të karjerë aplikohet në format të ndryshme, ke formën kurikulare, formën e qendrës për karjerë, formën virtuale, po shumë e rëndësishme me ditë se në çfarë niveli arsimor dhe për cilën grup të synuar të përdoruesve të këtyre shërbimeve bëhet fjalë.
tek arsimi mesimi ult më tepër edhe në praktikat evropiane praktikohet, më që aty bëhet edukimi për karrierë, praktikohet modeli kurrikular, do të thotë i përfshirës në kurrikul. Tek arsimi profesional edhe nga eksperjenca projektit ton dhe i bashkëpunimit me institucionet arsimit profesional, është treguar shumë i suksesshëm modeli i qendrës për karrierë me bazë në shkollë, për shkak se është afër nxënësve, afër gjithë procesit faktikisht që ka të baje që ndërlidhet me orientimin e karrierës, ndërlidhen me tregun e punës, ndërsa tek arsimi i lartë apo arsimi universitar sigurisht që edhe aty ka modele të ndryshme, qoftë virtuale, qoftë përmes qendrave për karrierë. Unë më duhet me theksu se ka një dallim esencial në mes të termit në shqip dhe në anglisht, që shpesh tek ne, tek shoqëria jonë edhe tek njerëzit profesionistë që mirën me këtë fush, përzihen. Anglisht ke career counseling edhe career advice, që në Shqip për të dy këto terme është fjala këshillim në karrierë. Për career counseling është ekspertize veçantë, që unë mendoj Kosova ende nuk është e përgatitur për me ofru këtë shërbim, edhe tek shkollat profesionale, ku edhe ne po punojmë, nuk ofrohet këshillimin e karrierë në këtë kontekst të counseling, po ofrohet advice apo këshillim më tepër, qoftë individual apo edhe grupor. Qendrat e karrierës në shkollat profesionale fatmërsisht janë përfshirë në agjendën e prioriteteve dhe të institucionit përkatës të Ministrisë së Arsimit. Dhe tani Ministria e ka marrë leadershipin në këtë kontekst dhe është duke punuar intensivisht në standardizimin e shërbimeve për karrierë për arsimin profesional që ofrohen brenda qendrës për karrierë dhe do të vazhdon në pjesën e dytë të vitit edhe me udhëzimin administrativ i cili e rregullon këtë. Kështu që qëllimi i ministrisë është që i tërë sistemi arsimor, i arsimit profesional, të përfshihet, të ketë të integruar brenda sistemit qendrën e për karrierë, me që është vlerësu që është i domosdoshëm. Po saqërisht është i domosdoshëm në dy aspekte. Në krijimin e shkatësive transversale, për përgatitjen e nxënësve të shkollave profesionale për tranzicionin në tregun e punës, edhe ndërlidhjen me tregun e punës, ato të cilat në nivelin e mesëm të ulët nuk ofrohet. Po. Mirë, jemi krejt në fund, Elmendina, do doja një porosi, çfarë duhet kënë kujdes dhe a duhet që më shumë të informohëm për këto këshilla që mund t'i marim? Pa tjetër, nëse flas për maturantët, po besoj nëse janë duke na ndjekur dhe nuk kanë vendosur ende çfarë do të studiojnë në të ardhmen, do doja që ata të fokusoheshin më shumë edhe të mendojnë për lëndë që i kanë pëlqyer më shumë gjatë mësimit, edhe fokusohen në programe studimore që i kanë këto lëndë. Se duke qenë që ti po përzgjedh të studiosh diçka të cilën lëndë e një, shumë mirë, ke pas pasion me mësu dhe gjithmonë ke pas nota të mira, po besoj që edhe në studime pastaj do ta kesh më lehtë, edhe gjithmonë do të kërkosh nga vetja më shumë. Edhe këtë pundhënësit arshëm e dojnë, që ti me reflektu dëshirën për me mësu dhe pasionin që e ke për profesionin arshëm. Nëse flasë për studentët tanë, do doja që ata t'jenë më kërkus, të mos vinë në qendër vesh kur ka nevojë, të vinë t'i qëndrojnë afër qendrëve të karrierës, sepse janë më afër mundësive, janë më afër informacionit, të mos ngurojnë të vinë t'i interesohen nëse kanë parë një njoftim që është në të mirën e tyre dhe të shohin cilat janë kriteret si duhet qasen në të tjerë. Pra, kjo është ftesë për gjithë ata të jenë sa më të interesuar për qendrat e karrierës, të kuptojnë se sa të rëndësishme janë edhe të kuptojnë që ne jemi aty për ata, për t'ja lehtësuar sa më mirë këtë tranzicion dhe t'i bëjmë sa më të përgatitur për tregun e punës. Faleminderit shumë. A ke ndonjë porosi, zonja Valbona? Porosi kam posaçërisht për familjen, që t'i mbështes të rritë në vendimarjen për profesionin e tyre dhe t'i mbështes ata në zhvillimin e profesionit e tyre. Të rritë kanë nevojë për mbështetje, po sigurisht edhe për institucionet tona, që ti faciliton talentet, ti mbështes talentet në zhvillimin e matutjeshëm të karrierës e tyre, se vendi ka nevoj, jo vetëm për ata, po dhe për vetë zhvillimin e vendit. Gjithsesi, faleminderit për kontributin e dhënë dhe gjitha këto informacione. Faleminderit për ftesën. Jeni të mirë së ardhura edhe herave të tjera, të nderuar shikues, ju ftoj të mos e ndroni kanalin, takohemi javën e ardhshme me tema të tjera të ngjashme interesante. Mirupafshim. Ky emision mbështetet nga Biohit.